A nije kao radimo za ikme humor da je muzika. Pa muzika, pa me muzika. Bo, pa muzika. Hajde, till ställa sig, stå lägen flaket. Rea typ om oss lövis, hem oss lövis. Hej, jäpla! Bektes vi dojsa, Niko! Shpej, na mere, fute këtu ti moj. Fute këtu të cizase, ka polica par. A ty ngjeshe, mos bëjgje. Gërsi, që kemi? Po të rrujt plaka për shlim sta, për ku i ke këtu? A ty të keqen gjatë, a ty poshtë. Kute Elberi, ajde shlet! Jo pa ku posin a penenën. Aj, tu të thash moj, aj të pini një kafe bashk, këtu! Këtu se të shkjeva gjupi moj. I këndeju këtë nërë! A di rritë që ka ty të tregoj një gjë. Mos lëviz, aty, op. Ac vajta e ngra pitu akot. Ate vjefsha pitu. A më i monda të thash mos të shkojë tek ai lagjës. Pse s'ke arte unë? Po, shko maj atu. Shko, t'jam djegur komplet. Po pse lë vetën pas dorem? Miku. O, qa bithe ajo. Imi, tre. Nema mua t'lutem. Mos shtiki maj. Ja, kështu që të shtypeni na i qik të gjitha. Ja, shiko këtu. Qa do bësh maj? Fletë. Miku shatka. Hidu dhe vetë, hidu me kokë ta kapë. Mos simbizme. Na, he, simbizme, po ta mbajti. Hidhu shpejt se po vjen Suzi. Hidhu mire. A, bravo, atë. Suzi, që kemi e mota? Brave, Mondi. E bëra vetë. Më pa. O, mozi, ik mere qik gjyshin se do mbytet o burë, fajtë të teti. Po, ku mblidhet a jeshtë si të mera kilë? Mje! Mbarova, hajde! Hajde se mbaroj puna, hajde se ikim. Po ti e, po flet, qa bënd? Jo. Po mendojsha për halet, për jetën, për kështu gjerat. Po flia ju. Do ndrojemi bashk, po shkoj të mendojmë të stoli unë më një. Më kut qafë. Ua, qa po bën aty, lëngë po bën? Mirë, me kujdes. Tu thafshin duart moj, qëna bërë e këshu? Shpërndauni se tërboj.